Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Në fillim Jonathan Islami, tani Bledi Mane, duke se banorët e ri që i bashkojnë shtëpisë më të famshme, kanë tendencën të ndajnë informacione nga jashtë me Olta Gixharin. Së fundmi Bledi, cili u bë pjesë shtëpisë në mbrëmjen e djeshme, i ka thënë Oltës në një bisedë, ajo është Luanesh jashtë dhe Luani është Luizi. Nuk është Kiara Luanesh në këtë shtëpi, jeti dhe Luani është ai, ndërkohë që një jam tigri që po rrite, u shpreh Mane. Sikur të mos mjeftonte kjo, ai e ka përshkruar si e ka para Oltën nga jashtë. Ti je shumë dimensionale, ti të hënën dukesh budallaqe, të martën mafioze, të mërkuar një femër e poshtër, e ndyrë, dy ditë ja caron njerëzit, vazhdoi Bledi. Kjo është super kompliment, ti po më mahnit mua, ja ka kthyer Olta. Kujtojmë që më herët Manu u shpreh se Luizi është i paqëndrueshëm ëndërrisht. Po sipas atij, Luizi ka dy qëndrime në shtëpi, një herë si qetë dhe i qëndrueshëm dhe një herë ai del nga vetja, ul rreth, ofendon dhe kërcënon. Këto banorë më i ri ja vojnë në dukje Luizit. Pas kësaj Luizi u shpreh se ai sulmon vetëm në kuadër të lojës, pasi nuk ka hyrë në shtëpi që të krijojë miqësi. Madje Luizi u drejtua Bledit duke i thënë: "Kur të dalim jashtë, mund të flasim e të rrim sa të duash bashkë."